Puteau numărul de mâncare la care de misă. Poate de roie de misă, tatăl la cauța supă, din dirite de vechime? Zodie. Zodie becoftă? În fapt, un dădăcioare pe dit vețantă. Dădăcioare de vețantă, eu de cea slabă. Nu putem să stăți zi de aici să zbezeți. Că, pa, bombă de cuptorul, ce dădăcioare de dit vețantă? Ne chemice de coferință, mi-a dat pe statul de Hitler, și sunt vechim, ca pichist, că nu vechi am trecut de coferință. Pa, vă stăți ce poate mai bine. Nici eu, pe care spune, ne-au sumul gusici. Nu te gusici, nu te gusici. Nici nu ești de du, ci după puteți să iași masă pe du, cum fac de rău eu, nu. Ce păcușua tot dită. Ne gusici, ne-am zis, ne șoc, ne izăm și un tomar. Păi îmi că tu ești tu, sau tu ești mie, dar unde păi de rău, ce ești. Păi nu chiar eu că te țin de statistia, pe coferință. Pas coferință, dar când am eu, compar de ato, si se ca eu, ato, frântini, Ele duc să pun în fund pe pentru a pedi, cu și bun de coferență. Mi-a zis de eu, în fapt, pastor Gentiane, și să dat mică și negre, cu și la Israeli, o marchet a lui dispare, după care pare tot, nu gândi, ca o recomandă ca un dumneavoastră de pastor Gentiane, ca. Era el zice, și cum a pus în negre, pe pastorii pe toți, aș Israel, aș Israel, aș Israel. Amen. În rândul lui, pastorul e tot, îmi pusătezi de Israel, e tot, le tatim le par. Nu-mi vrite că doamne chi și biliște. O de ai. Respectoi. Dacă vă vedem ce e vechime în cântorii pe nele. Se, ne imaginăm că tot vreme până și pe două ar nu ce nici dit, aftorul pastorului, ce nici de predicăm de tu pe nele. Vorea ce zot ești pe ușă, de mucutua... Amen! Mucutua... Johnny, ce zot e drăgăt în popul de vechi, ce te trecut de popul de vechi, drit de pe rândisă. Johnny, nu ce drit? O zot e drăgăt lui Johnny și trecut de drit de pe rândisă. Ele face, zot ești imat. Ele pară să ești la tot ștar, nebun, te pară mai nou pentru tractua, și-și pregătitul rugă pe pastor Grentean în cetat fiind repar, pas primite la Israelit, la vânde de Chișinton, ce când dat de mine, vătei, atât emoțiune, ele, atât drită pe rândisă, după care avem la inveciune pe coastii cei Israelit. Une fac ele de roi, de uroi, pastorul din Sarde, pastorul care îmi merit, ele, toți. Amin. Aleluia. În geroare, i-am șomii nuntur, që ju bashkë me nusën të mbe, me kentit, me nusën e ti, sarë, jeni së bashkë emë. E keni filluar të shërbes për natën e përëmis, edhe unë ju bekoj në emër Zotit. Amen. Ne jemi mbledu në emër të Jezusit, apo jo? Në Jezus Krishti është Zot. Amen. Në kjo është emër i kësaj kishë, i kësaj bashkësirë. Jezusi është Zotë ju, në shpëtimtarë ju, Vaj është dëshërushin të zemave të orat. I zemë të fyrë. Amen. E në ne shpallin beko dhe vojnë. Dhe dhe mi bashkë. Amen. Beko dhe vojnë. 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 Amen. Amen. Unë i bekojnë në karakterin e Zotit. Amen. Në natyrën e ti, a një është i mrekë në rëshë, ma bëjojnë. Natura e Perëndis, ai është i dashur, ai është i mirë, ai është pajtuesi. Ai na pajtohen edhe Perëndin, dhe kur vi nga Izraeli, e dini po të kujtohesh dishepujt, apostujt. Apostujt me do mos do të ke dalur në bilisht. Me do mos do duhet ke kaluar nga kërruga e Binatja, për të shkuar në Romë. Ne e dim që në Durrës ka pasur një kishë të re, atje ishte hershme, por me dojmos ata ka univerzuar në këto vëndë, në këto trojë. Kjo që kisha e Zotit, ose kisha e parë që je në kufi me Greqia, në Sërbia, është kisha e Binishtës. Ne e bekojmë popullën e Binishtës, apo jo. Ne bekojmë popullën e Binishtës në këto vëndë. Me natyrën e Zotit, me jetën e Zotit, me bekimin e Zotit. Amen. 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 Amen.
parë në çdo gjë, apo të shkollën, apo të kishën, e shumë rrahë. Por ne nuk bekojmë. Po nga ky vend bekojmë, bekojmë Shqipërinë. Së bashku me pranverën, mos e ndime, kemi dhuruar shërbes që quhet Beko Shqipërinë. E ideja e kësaj shërbese është të shkojmë në çdo qafë të Shqipërisë, duke shpallur 7 bekimet për Shqipërinë. Dhe ideja e këtij viti ishte nga Perëndia të shkojmë në çdo bashki. Tani jemi bashkë të vogël apo. Dhe ideja jonë ishte të shkojmë të shpallim 7 bekime si 7 shenja e ungjillit të Jezus Krishtit. 7 bekime për familjet tuaja. Por para se të lemi të predikimi, na duhet të adhurojmë. Po unë që jam ka bëha, nuk kam urojnë dushë. Adhurojnë dhe lakshë. Po të adhurojnë dhe këmë të tjera. Kërë kam munduar për herë të parë të këmë në balë për balë me shtotin talë, e kam munduar në palatin Aslan Rusu. Dhe ishte edhe gjithë kisha e tiranës për krishtlinjit. Dhe nësa këndoja këtë gjë, ne kemi këndu hukra të poja, po këtë këndonë në tabanin të në kontarë, kur ti të ndonë në tabanë, prek zemrën, prek frytën, prek gjithka të ti je, prek identitetin tënë. Dhe Zotin e ka të dhe temi, kemi të identitet, unë jam bëmjat, unë i devolit, apo jo, jemi shqiptar, dhe kur ti të ndonë në gjumën tënde, në traditën tënde, në tabanin tënë të kontarë, adhurimi shkon drejt në atë të përëndisë. Kjo që, pra taj do të bekojmë sot së bashku, dhe kjo do të bëhe me këtë këmë që ti të ndohet balë për balë me shpotin taj. Dhe sekretë që nga më është kështu, ku do ku shkojnë për njërë të parë, do e këndoj të këmë balë për balë me përëndisë. Sërse ne do t'jeni zemër për zemër, balë për balë, frimë për frimë, misi me misi me përëndinë, me jetë si këtu këto, po dhe për jetësi, dhe të ta shikojmë ato, do të temi, e, shkoni, a i në shtupin pari, a i në zotin, a ti ka besuar, a i ka të njimi, unë i ka besuar me gjithë zemër ati, a i ka më ka shkëruar, a i më ka shkëpuar, a i më ka falu më kalin, më ka bërë ta besoj. E të kënë nga e shkëtuar, balë për balë me shtupin pari, e ka këtuar gjithë online, po ne ta këtëm së bashkë, po së pari dhe bëni iso, si tua. Se këtë bëjnë njësot? Po, a i që ma këtë dhe vëllitë përpara me mua. Si mua? A dhe kusho? A dhe ma? A dhe Dajo? Dajo. Dajo Gjani. Dajo Kafe Dani. Po të në bashkurën dhe pura të pojo, a dojë? Jo, po këtë së zhjene në platë. Unë e marë, a i e këtë në bali njësot, si mua? Do t'i të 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 të
them sa shume dua. O aferdi. O aferdi. Të bekojtys. Të bekojtys. Nga devolli të bekojtys. Nga devolli të bekojtys. Nga delisht të bekojtys. Nga delisht të bekojtys. Nga delisht të bekojtys. Nga delisht të bekojtys. Jezus. Jezus. Viri perëndis. Viri perëndis. Eja në zemrën time. Eja në zemrën time. Eja në bushe frymën time. Eja në bushe frymën time. Me pranin tënde. Me pranin tënde. Eja Zot Jezus. Eja Zot Jezus. Dhe më ndrysho. Dhe më ndrysho. Dhe më jep jet. Dhe më jep jet. Dhe jet të vërtet. Dhe jet të vërtet. Ti je i ringjallu pres të vdekurit. Ti je i ringjallu pres të vdekurit. Ti ke premtuar. Ti ke premtuar. Që do ecësh në mesin tonë. Që do ecësh në mesin tonë. Do jesh në mesin tonë. Do jesh në mesin tonë. Sepse ne jemi mbledhur. Sepse ne jemi mbledhur. Në emrin e Zotit Jezus. Në emrin e Zotit Jezus. Në emrin tonë. Në emrin tonë. Ne thrasim. Ne thrasim. Hosana. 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 Në lartësi. Në lartësi. Ne thrasim. Ne thrasim. Halleluja. Halleluja. Do të bekoj të voli. Do të bekoj të voli. Do të bekoj Shqipërin. Do të bekoj Shqipërin. Në emrin të. Në emrin të. Në emrin e Zotit Jezus. Në emrin e Zotit Jezus. Ti je Mesia i Izraelit. Ti je Mesia i Izraelit. Ti je shpëtimtar i botës. Ti je shpëtimtar i botës. Ti je shëruesi dhe shpëtuesi i shpirtit tim. Ti je shëruesi dhe shpëtuesi i shpirtit tim. Ja, unë të lutem ty. Unë të lutem ty. Nuk i lutem një feje. Nuk i lutem një feje. Por të ringjallurit pres të vdekurit. Por të ringjallurit pres të vdekurit. Ti je në mesin tonë. Ti je në mesin tonë. Eja, Zot. Eja, Zot. Dhe përshkroje qenjen tonë. Dhe përshkroje qenjen tonë. Me frymën tonë. Me frymën tonë. Me fjallën tonë. Me fjallën tonë. Me qinë tonë. Me qinë tonë. Zot. Zot. Ti je i gjallë. Ti je i vërtet. Ti je i vërtet. Ti je dashuria e përjetshme. Ti je dashuria e përjetshme. Që më do mua. Që më do mua. Ti më deshe i pari. Ti më deshe i pari. Dhe unë rash në dashurinë e ty. Dhe unë rash në dashurinë e ty. Sepse ti hoqe. Sepse ti hoqe. Mëkatin ti. Mëkatin ti. Mallkimin ti. Mallkimin ti. Sëmundjes ti. Sëmundje ti. Dhe më dhe shpëtim. Dhe më dhe shpëtim. Dhe më dhe falje dhe mëkatin. Dhe më dhe falje dhe mëkatin. Dhe më bashkove me Perëndin. Dhe më bashkove me Perëndin. Jezus. Jezus. Shpëtimta. Shpëtimta. Unë lutem sot. Unë lutem sot. Në emrin. Në emrin. Në emrin. Amen. Amen. Halleluja. Përshëndesim të gjithë ata që kanë ndjekur live, ju bekojmë, bëheni share, mos bëni share, po bëni share. Për të ndajtur. Bëni shpërndarje. Amen, amen. Halleluja. Halleluja. Jemi këtu
shërbejmë Zotit. Amen. Jemi këtu për lavdin e Zotit. Amen. Jemi këtu të shfaqim në jetën tonë, në karakterin tonë, natyrën e Zotit. Amen. Ai ka premtuar që jo vetëm do të na shpëtoj, por do të banoj në ne. Amen. Mrekullia e të qenit i krishterë është Krishti në ne. Ne nuk shpallim një fe, ne shpallim një marrëdhënie, ne shpallim një dashuri të përjetshme, ne shpallim një shpëtim të përjetshëm që Perëndia e ka thënë në fjalën e tij. Dhe fjala e tij nuk është një libër fetar, por është një libër që flet për dashurinë e Perëndisë për njeriu. Fjala e Perëndisë thotë ku ne u larguam nga Perëndia, ku ne refuzuam Zotin, ku ne morëm atë që s'na takon të ta merrnim. Ne ram në lavdia e Perëndisë. Ç'është kjo lavdia e Perëndisë? Lavdia e Perëndisë është ajo përse ne jemi krijuar. Ne jemi krijuar të jemi në lavdinë e Zotit. Ne burrat, na thotë Bibla, jemi për të shkëlqyer lavdinë e Perëndisë. Ne si qenie njerëzore jemi këtu të shkëlqejmë lavdinë e Zotit. Ç'është kjo lavdi, në cilën njeriu ra pasi ra në mëkat? Është marrëdhënia e ngushtë me Atin, me Birin, me Frymën Me qënit një, ata nuk kanë dasi atje, nuk ka frym separatista atje, nuk ka frym ndarje atje, ata janë një Perëndia. Amen? Amen. Ab, bir, fryma e shenjt, dhe nuk kanë dasi, janë një. Dhe ne besojmë se Jezusi erdi për të vdekur për mëkatet tona, po përse për mëkatet tona? Se dhe ne u larguam nga lavdia e Perëndisë. Ne nuk besuam, ne u kthim, apo si dhe u rrëzuam, thot Biblia, ne ranë poshtë, dhe ne e di shpesh, ku ne shikojmë një qenie njerëzore, që nga njerë degradohet aq keq, sa themi sa keq është bërë, sa keq është bërë, dhe ku nuk e shikojmë vetën tonë, që ne kemi keq të ashtu vetë, sepse ne të gjithë, thot Biblia, kanë rënë mëkat. Të gjithë janë larguar nga Perëndia, të gjithë nuk e njohin Zotin, të gjithë, edhe fetarët, më e mend isha në shkollë, me që do afrojmë provimet e këtyre gjimnazistëve, Isha në shkollë dhe do vetë kërë provim. Do vetë kërë provim edhe më thotë më marit dy zë drejtorat e shkollës të dy të matematikë dhe i mësusi i fizikës dhe do vetë kërë provimin e matematikës. Dhe në shkollë për para tje dhe dridhësha i gjithit. Se do të të duke. Se kam të një në filozofi, po jo në matematikës, kam të një që mirë. Edhe dridhësha i gjithit se si do pidhja në provimin e maturus, në vlonë, në fetetër në përgjë. Edhe ndërsa rria aty, ata më bën një pyetje. Dhe më thanë, Kent, i di që i ke bërë të gjitha. Ska më akorë nuk i di që i ke bërë të gjitha. Po të thuar një gjë, se të njëni që isha pësim ta. Dhe në thuar që gjë, kush është vëndi më i mirë në botë? Kush është vëndi më i shenjë në botë? Ku duhet të shkojmë ne që të ndezim qiri? Ku duhet të bëmë ne dhe të vend për, ku duhet, ashtë kjo uzupabaj në vlorë, ashtë dervishat i gjenë Tiranë, A është Jeruzalemi, a është Mekka, a është Kujur, Kisha Laçit, a është në një bakëth. Edhe o profesor, për asumi, për matematikë, jam për lëndën e fesë tani, po. Por me gjithatë të themë përgjigjen, dhe po përmëroj atë e përgjigjen. E ta me bëndë gjithë të pytit. Dorin të me bëni pak në sikte, ose që të zënoni nga provinit. Edhe, e shakër përbime e shkrim, të atërzova, Mora të tëtë në bëllet, në të vëtikë. Po... I thash të gjë. Vëndi më i shenjt, ku Perëndia dëshiron të banoj, ose është vënd i shenjt, nuk është nga asnjë nga këto. As Kishë Laçit, as Jeruzalemi, as Mekka, as kush. Ata më që ditë. As kush. As ajo, as një bakëth, as një vënd. Si ka mundësi ta. Vëndi më i shenjt, ku Perëndia dëshiron të banoj, është krijesa e tij, është zemra jote. Amen. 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 Ti je krijuar, vllai, të kesh lavdin e Zotit, vetë Zotin në qenjen tënde. Fryma që ti ke këtu brenda teje, është fryma, është qenia jote e vërtet, dhe kjo fryma ka nevojë të rilindet. Të shpëtohet, t'i falet mëkati, kjo zemra, fryma, zemra janë të njëta sinonime, kjo zemra këtu ka nevoj të shpëtohet, t'i falet mëkati, të kthehet tek Zoti,
Pse? Sepse zemra është bërë ignorante për shkak të errësirës së mëkatit. Ne ka nevojë të shpëtohet. Ne Zoti thret të gjithë njerëzit të kthehen tek ai, të shërohen tek ai, të marrin faljen e mëkatit. Mëkati na ka lënë neve larg Zotit. Dhe kur ti shikon çfarë Zoti ka bërë për ty, Jezusi vdiq në kryq. Po pse vdiq në kryq ai? Ai vdiq në kryq sepse ai mori mëkatin tënd. Mëkatin tënd personal, jo edhe gjithë botës, po të tëndin ama, të devollit ama. Dhe kjo, Biblia e quaj këtë bekimi i Zotit. Amen. Ky është bekimi i Zotit. Pse? Sepse ka një mallkim që ka ardhur për shkak të mëkatit. Mëkati solli mallkim. Njerëzit janë të mallkuar në zemër. Pse? Sepse nuk janë në lavdinë e Zotit. Kur jenë në lavdinë e Zotit, dhe Zoti është në ty, ti je i bekuar për jetë. Dhe nuk ka fuqi magjie, nuk ka fuqi sëmundje, nuk ka fuqi asire, nuk ka fuqi djallëzore të të shkatëroj do ty, sepse ti ke Zotin në zemë, ti ke lavdinë e ti, ti ke bekimin e ti. Nëse Zoti të bekon ty me faljen e mëkateve, dhe ti je bërë fëmijë i ti, ti je i bekuar për jetë. Dhe kjo është ungjilli. Ky është ungjilli i Jezu Krishtit. Dhe prandaj keni thënë 7 bekime për Shqipërinë. Arsyeja pse lutem është sepse ne dimë që ne ishim në mëkat, në të mallkuar, larg Zotit. Kur Krishti erdhi dhe vdiq në kryq, ai mori mëkatin tënd. Por çfarë pasojë kishte mëkati? Kishte mallkim. Çfarë kishte pasojë mëkati? Kishte vdekje, kishte sëmundje, kishte vëllë gjërash në liga që erdhi për shkak të mëkatit. Por ç'është mëkati? Është marrës atë gjë që s'të takon. Është mos jesh drejt me Perëndin. Është shkelësh ligjin e Zotit. Dhe kur shkel ligjin e Zotit, ti je kundër Zotit. Ne si kom, apo juve si brez, patet një brez që u këthyem të gjithë kundër Zotit, apo jo? U këthyem kundër besimit në Zotit. Dhe u futën e rësirë, apo jo, shpallën e do tonë vëndën e parë ateistë të botë, apo jo? Ateistë, sepse thoshim, nuk ka Zotë. Nuk ka Zotë. Grekët, filozofët grekë, nëse vdes, nuk kam në gjë asë që tjetër. Dekja, me mbëtheke baronë, sepse nuk duhet që të dinë që ka një gjyqë nga Perëndia. Të gjithë neve do vimë para Perëndisë të gjyqë. Të gjithë neve që kemi pranuar Krishtin, do vimë në gjyqë të bekuar. Këtu në tokë ne kemi privilegjin të dëgjojmë ungjillin, këtu në tokë kemi privilegjin të jemi të bekuar. Si çfarë thotë të bekuar? Të kesh të falë mëkatin tënd. Plejme është për të dhije për ju, a është në është falë mëkatin të yllë? A është për është falë, po. Amen. Amen. Që kemi... Që ditën që Jezusi vdiq në kryq, dhe ditën kër e dëgjuam lajmin e mirë, Jezusi ne e besuam në zemër, dhe rëfyeve gojë, dhe thamë, unë jam i bekuar. Pse? Sepse më është falë mëkatin. Çfarë ndodh tani, pasi ti je në bekim? Ti hynë në lavdinë e Zotit, dhe ti një Perëndinë, balë për balë, që duha vëta jo? Balë për balë. Balë për balë dhe ti ke komunikime të, ti flet me të, a i flet me ty, ti lexon fjalët e ti dhe ti rritesh në të. Dhe ti Biblën të quan ty, ti e ke këtë bashkësi me të. Dhe askush nuk mund të ndaj ty nga Zotit yt. As një gjë. Por të kuptojmë që është mëkati që shkakton mallkimin, që shkakton sëmundjen, që shkakton vdekjen, është vdekja erë në botë për shkak të mëkatit. Por Jezus Krishti, çka tha bukur është kjo? Mori i vete mallkimin tonë. U dënuam. Pra, nëse Zoti do dënoj një gjë, do dënoj mallkimin. Biblia thot, ai që është i varur në dru, është i mallkuar. Pra, Izraeli u përdorë që të sillte Jezusin si një qenjë që në thërtore për të afruar si sakrificë për ne. Dhe ku ky qenjë, ky është i patë me, unë edhe nga Izraeli në ati ishte pashka. Një po ta qarë bëjt, ose qarë kam bërë në talit në tyre, ishte kjo gjë. Natën e pashkës së tyre, ata marrë një qenjë, blidhe si familje, dhe e vëzhgojnë qenjën. Një shikojnë veshë, një shikojnë këmën, një shikojnë kyqe, një shikojnë dina gjërë. Ne kemi për qefë, po të marrë e unë shtetinë, se kam 5.000,
Do bëhet rrëmuj një papa. Do bëhet rrëmuj papa se të kanë qëtë të shikojnë. Por ata marrin qengjin. Qengjin e pashës e quaj. Dhe e shikojnë, do shta ju e keni tradit dhe juve në qarët në kisha do, me fam, me tradit ortodoksi. E marrin të ferë. E marrin të ferë. Por ata e shikojnë qengjin. E shikojnë nëse është regullë. Dhe qarë bëjnë? Dhe e paraqesin të prifti. Edhe vendosin dorën e tyre të djathtë te koka e tij, dhe prifti pret dhe ndërtet gjakun. Po pse kjo gjë? Çfarë na flet kjo? A do ta bëjmë këtë gjë të traditë? Çka kuptimi? Çfarë po thoshte Perëndia e Izraelit? Po thoshte këtë gjë. Duhet një jetë e patmet, e pafashme, të vdesë për mëkatin tënd. Që ma thimi ti gjë. Më dëgjoni, të gjitha familjet, të gjithë njerëzit janë të mallkuar për shkak të mëkatit, derisa të dëgjojnë ungjillin e Jezus Krishtit. Kur ata besojnë që Jezusi është qengji i Pashkës, ai që vdes një jetë e patëmet, një jetë e pafashme, që vdes për ty dhe mua që jemi të fashëm. Pse? Vdes në kryq, që të mund na japi bekimin e tij. Falë mëkatet, ku ke falë mëkatet, ke të drejtë të shkosh tek Perëndia. Të komunikosh me të, të flasësh me të, të komunikosh. A i që shenjë, a i që mirë, a i që drejtë, po kur ti fletë me Perëndin, ti je i falë nga mëkatit. Dhe laftia Perëndis të mbush ty, që është laftia Perëndis, amen, është vetë prezenca e Zotit. Amen, amen. Që manifestohet në mesin të të. Jo vetëm a i diqë, jo vetëm a i diqë, jo vetëm a i mojë malkim, por a i urin gjahë. Dhe përë thotë që a i, pra ne manifestojmë Pashkën, dhe Krishti është Pashka jonë. Dhe me këtë mesazh, ky është mesazhi i ungjillit, ky është mesazhi i ndajmë mirë. Faleminderit Sarës, faleminderit për shërbesën që më ndihmoi. Halleluja. Halleluja. Amen. Prandaj kur ne do shpallim këto lutje së bashku, i shpallim me këtë mesazh. Do ta thosha këtë gjë. Kur ne bekojmë Shqipërinë, ne bekojmë që të kthehet Shqipëria nga mëkati dhe nga mallkimi që e ka zënë. Dhe e dini, mallkimi nuk është thjesht mospatja e gjërave. Mallkimi është thjesht të jesh në mëkat. Dhe kur vjen mëkat, manifestohet varfëria, manifestohet ignoranca, manifestohet mosnjohja e Perëndit, manifestohet e liga, manifestohet vrasje, manifestohet çdo gjë atij, sepse djalli ka të drejtë të shkatërrojë përmes teje kur ti je në mëkat. Më kuptoni? Kur ti vjen në Perëndin, te Zot, unë dëgjova sot ungjillin tënd. Jezus ti diqe për mëkatin tim, ti morë mallkimin tim, ti morë sikur unë nuk të kem lirë. Jo të kaq. Por ti, halleluja. Ti je i ringjall. Amen. Dita e parë e javës në Izrael, nuk është e hënë, siç kemi vetë. Është e diellë. Të diellën ata të dhjelën e Pashkës, ata bëjnë një shërbes, edhe ata numërojnë nga, që e qojnë Haomer, e qojnë marrin drurin, ose hedin, dhe tundin si sakrificë për para Zotit, sepse të mund të sakrifikonin për të korën do të vinte. Dhe qëtë festa e fryteve të parë. Jezusi është fryti i parë i gjitha tëre që janë një gjatë, presë të bekësh. Dekja mund, armiku më i madhë që eksiston për shkak më kam, për shkak më akimin, për shkak së mund është dekja. A dekja u mund, Jezusi u një gjatë, e treu ma armiku më të madhë që ka njeriu. Duke gëtu për më katin, duke marë më akimin një vete, duke marë së mund një vete, me sa kam zhikë që duha Jezusi? Ta në një kush? Sa kam zhikë mori Jezusi? Mori të 20 pa një. Të të nështë. E rranë, e dini si që kam zhikët e romakët? Ata u ishë të vendosura me gjama dhe me gjumba. Dhe që fa ndote, kur ata e të gjikuar, nëse të prallonte mbi 20, gjithë të në vëndë. Dhe kur e qëlloni, merësh gjakën dhe kërkura, merësh një qëka njështë e një shvase komplet. Edhe Jezusi mori
sëmundje tona dhe për shkak të dhuratave të tij ne u shëruam. Amen. Nuk e di, po ka një kontradikt këtu ja. Pse thot me anë të dhuratave të tij ne u shëruam? Nëse ti ke një plak në dorë dhe i afrohet, i afrohesh një të shëndoshit. Kjo plaka mund ta sëmurë të shëndoshit. Po me Jezusin nuk është kështu, është një kontradikt. Ai për shkak të dhuratave që mori, për shkak të ai na shëroi këto vite. Shkenca ka shpjeguar ose ka zbuluar që janë 39 lloje sëmundjesh apo 39, le të themi, të ndryshme që të kanë analizuar 39 kanale, le të themi, nga ato ndanë sëmundje të ndryshme. Dhe ai mori 39 kanë. Ai mori sëmundjen tonë apo jo? Dhe ne të krishterët besojmë se Jezusi na shëron sepse ai e mori në vetë sëmundjen tonë. Ka sëmundje frymërore që është mëkati, ka sëmundje fizike që janë sëmundjet, dhe ka sëmundje emocionale që janë depresioni, ka sëmundje vëmendjes. Të gjitha këto sëmundje, imagjinoni pak. Të gjitha këto sëmundje, gjithë ligësia e sëmundjes, gjithë babësia e sëmundjes, gjithë dërsia e sëmundjes. Gjithë kjo mallkim edhe për shkak të mëkatit. Në botë. Në kuptoni? Dhe Jezusi e mbati një vete dhe mori të gjithë shpëndimin e tonë. Pra, ai mori mëkatin tonë. Ai mori mallkimin tonë për shkak se vjen për shkak drejtësisë. Na, kur ki mëkat tonë, ç'është shkon mallkim. Pastaj, ky mallkim manifestohet aty në të tërë jetën duke sjellë sëmundje. Manifestimi më i pastër i mallkimit është kur ti kur jetë sëmundje, por Zoti i thotë të gjithë të pendojnë dhe Zoti i thotë të gjithë të shërohen. Zoti i thotë të gjithë, sepse ai është dashuri, ai është bekim, ai është jetë, ai është e vërtetë. Amen. Amen. Dhe fjala e tij është e vërtetë. Amen. Dhe fjala e tij ka thonë që ne duhet të lutemi në emrin e tij. Po pse në emrin e tij? Për këtë arsye. Është i vetmi që mori mëkatin tonë kryq, është i vetmi që mori mallkimin tonë, është i vetmi që mori sëmundjen, është i vetmi biri i Perëndis që u ringjall i pari pres së vdekurs, duke mundur edhe vdekje, që është armik më i madh. Fjala vdekje do të thotë mbarje, të ndahesh nga Zoti, të ndahesh nga Perëndia. Vdekja e përjetshme është vdekja më e rëndë. Dhe ai e bën që rëndim të vërtetë, duke marrë mëkatin tonë, çfarë do të ti beson? Ti bësh besimtarje, ti rilindesh në frymën tënde, ti fillon të kesh Jezusin në zemrën tënde. Amen. Ti fillon të hysh në bekimin e Perëndis, të njohësh Zotin. Ti hyn në lavdin e Perëndis dhe jeta jote rritet dhe zhvillohet. Dhe ti çfarë bën? Bëhesh njësoj si babai yt. Kur më shikon mua, një zonë të sajnë gjamë babaj të ndorë, o e gjendit. Unë duha t'i njaj Krishtin. Unë duha që të reflektohet zëvërbësia, kujqia, spalja, miri, dashuria, vërtëtsia, jo hipokrizia, nderi, bekimi, për mes jetësime. Se që Krishti ka të gjërë, kur në gjënë në ardhënë në ta. Në gjëja kërësore, që ne gjëmë si besetanë, lutja, përjo. Dhe ka dhe kjo është lutja. Pra ne shpallim këto lutje së bashku. Ne të shkojmë bashkë të faqe parë. Ne të shpallim me devollin. Më kuptoni mesazhin? Jezusi mori mëkatin, mori mallkimin, mori sëmundjen. E mundi vetë. Dhe kjo është fuqia e ringjalljes. Ne shkojmë të faqe parë. Me këtë mesazh i dashur Dajo, ballë për ballë, ne shpallim mbi të gjithë devollin, mbi çdo familje, mbi çdo njeri, mbi çdo qenie njerëzore që jeton në të Zotin, ne e shpallim këto bekime nga devolli për gjithë Shqipërinë. Amen. Amen. Ne bashkë do të bëjmë një lutje të shpallje. Dhe të shtat lutje janë të shtata, fruta e Perëndisë janë të shtatë, le të themi, mesazhet që ungjëllit të Jezusit e veprës së Zotit në kryq. Janë vepra e ti për të bekuar një qenie njerëzore, për të bekuar një familje, për të bekuar një fare fis, për të bekuar kombi.
Rombi, për bekuar që vërtetim është i vetë një bekim për të hequr mallkimin nga historia. Për të hequr mallkimin nga Shqipëria është Jezus Krishti. Pse? Sepse është i vetëmi që mori mëkatin. Mëkati solli mallkimin, mëkati solli sëmundjen, mëkati. Kështë që gjërë. Dhe dëshëronë që katrojë njëri unë. Pse? Sepse e urenë njëri unë, sepse njëri unë gjatë perëndisë. Zotë e do njëri unë, Zotë ka shërim për njëri unë. Zotë nuk e i futi frimë dënimi njëri unë. Pra në kur ne flasim për mëkatin, nuk flasim se ju e nëse murë, shkak se duhet njëri në ndëmin jo. Duhet njëri në pendim, në këthim të këpërëndinja, në dashuri të këpërëndisë. Pra ndaj këto bekime e shpallim së bashkë. Jemi të akor? Të ke shpallim men, dhe ta bëjmë si një shpallim bi vetën tuaj, personalisht, bi vetën tuaj, familjarisht, bi vetën tuaj, farefisin tuaj, familjen tuaj, kishën tuaj, jetën tuaj, komin tuaj, gjithçka. Amen. Dhe të bekim. Amen. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutem. Në bazë të autoritetit. Në bazë të autoritetit. Të pushtetit të tij. Të pushtetit të tij. Të fjalës së tij. Të gjakut të tij. Të gjakut të tij. Në të frymës së tij. Në shpallës. Gjithë Shqipërinë, së bashku, ne shlirojmë frymën e bisisë për të thirrur të gjithë të pashkëputurit në mbretërinë e Perëndisë. Ne shpallim bekimin për devollin, bekimin për devollin, bekimin për shpirtin, shpëtimin, shpëtimin për çdo individ. Shpëtimin. Shpëtimin për të gjithë familjet. Për të gjithë familjet. Shpëtimin për çdo shtëpi. Shpëtimin për çdo shtëpi. Dhe ripërtëritje shpirtërore. Dhe ripërtëritje shpirtërore. Për ata që janë larguar nga besimi. Për ata që janë larguar nga besimi. Janë larguar nga rruga e Zotit. Që janë larguar nga rruga e Zotit. Ose janë shpirtërisht të ftohtë. Ose janë e shpallim me besim në emrin e Zotit Jezus bit dhe bia dhe të vinë nga largë dhe afër dhe të katër anët e këtij qyteti nga Beriu nga Jugu nga Lindja nga Perëndimi i vendit. Shumë familje do të stabilizohen në shtëpinë e Perëndis. Në shtëpinë e Perëndis. Mëkatet. E shumë njerëzve do të falen. Do nga kush? Jezu Krisht. Shumë njerëz. Do të pendohen. Dhe do të pakëzohen në ujë. Dhe Jezusi do të pranohet. Si Zot dhe shpëtimtar. Shikoni në mundje lutje. Shikoni sa të besnisht është ungjilli aty. Amen. Halleluja. Shumë familje. Ne, Zotit dëshiron të bekoj familje tënde. Dhe bekimi ti është shpëtimi. Shpëtimi për ty. Amen. Tani, që shpëtimi? Shpëtimi është falja e mëkateve. Falja e mëkatit tënë. Kush është e mëkati ynë? Mos besimi. Si tha Jezusi, kur fryma e shenjtë do të vi, do të ta bindi botën për mëkat, do ta bindi botën për gjykim, apo për drejtësi. Për mëkat sepse nuk beson në mua. Imagjino, gjithë qenia jonë të besojë Jezusin. Është mrekulli kjo besimi. Unë mund të bëjmë shumë mirë, fetar shumë i mirë, mund të vesh veradonin e triftit, mund të bëj çdo gjë, po prapë janë i zik të brënda. A kupton? Mund t'je pastoj më i mirë, më i dukshëm në gjithë botën, po prapë janë i zik të brënda. Feja nuk më ndryshon dot. Feja nuk më ndryshon dot. Unë duhet të kthehem tek Zoti. Feja po më bën hipokrit. Ma bën hipokrit. Po jo, besim. Kur unë besoj, unë dëgjoj, lajmin e mirë, këtë lajmin e mirë,
që Jezus e ti që për mua, për mëkat e tim, a je mori malkin e tim, a je mori së mëkat e tim, dhe unë i besoj ati. E kjo këmësi i bëjtë drejtësi, ti i falë, ti i leku, ti i rilin, ti i këtë të zonë, ti je në mardënjë të shëndosh me për mëkurë, ti i pajtuar në zonë, ti ke zonë në zemë, ti ke në aftin e ti në ty, ti je i shpëtuar. Halleluja. Ti e beson të gjëri. Duhet të ndodhi kjo mrekulli. Duhet të ndodhi kjo rilindja frymërore. Kjo është mrekullia më e madhe. Mrekullia më e madhe që ti do të marrësh si bekim. Shumë njerëz shkojnë për yshpës apo valxhora apo për të parë fatin, për të marrë bekimin, për të i yshin ato këmisha, gjëra, apo çfarë do bëjnë. Në Tiranë janë shmendur gat vend qojnë shamit, qojnë gjërat, të ca buar shkojnë dhe ofrojnë para që të mund të bajnë qëra dhënësi më shumë së sa një vitë. Edhe po të gjëra shkojnë. Shkojnë që të bi qëraja. E kupton ti? Shkojnë hedi lekte të dërvishë, atë gjeja, shkojnë për të gjë. Kjo fejnë, kjo fetarizmi në çdo e forme nuk të shpëtonë. Më kuptoni? Jo, ekziston për luk të shpëtoni. Ne kemi praktikat tona fetare, ne bëjmë të gjithë këto gjëra, por feja nuk të shpëton. Llaçi tulla nuk të shpëton. Kush të shpëton? Vet ai. Ata po thonë kush vendi më i mirë në botë, hedhim ca lekë na vëjmë bar. Të thërim një pulë, thërim një qenj, të bëjmë të gjë, të bëjmë kurban. Nuk të shpëton. Nuk të fal mëkatin. Nuk ta heq mallkimin. Njerëz duhet të shkojnë të ardhe sepse duan që e ardhe aty të të bekuar, duhet ta shikojnë. Shkojnë nga horoskopi tek gjithë magjit. Më mend një herë një vllaj bekuar shkoi në Afrikë. Në Afrikë ka shumë, nuk ka këtë dëgjuar histori, por në Afrikë ka shumë aktivitet të madh magjie. Ajsa ata bëjnë magji dhe i vrasin njerëz me anë magjisë. Është shumë e fortë magjia atje. Ka fuqitë e rrezikut janë shumë të forta. Dhe shkon një pastor për predikuar këtë ungjill, këtë fjalë. Dhe shkon atje për të ndarë këtë gjë. Mirpo, ky vllai e ka thënë këtë në të gjithë botën këtë mesazh. Dhe kur e kam dëgjuar, thoshë, ndoshta ai ka ndjenë një dhimbje në krah, do të vinë në kokë, ndoshta sepse sa ndodhi. Shkoi atje dhe çfarë ndodhi? Ata kishin mbledhur 100 magjistar kundër tim takim dhe kishin ftuar magjistarin më të madh nga Brazili. Për ta malkuar pastorin. Edhe ndoshta do kanë bjerë një ciklet, një presion këtu. Edhe as një ciklet. Sepse kur jam unë, i falu nga mëkati im, unë jam i bekuar. As një malkim s'më prek, as një magji s'më prek, as një frytë ndyrë s'më prek. Sepse jam i bekuar. Ka dojë. A i me mikrofonin e thotë kështu. Halleluja! Tu për që plotë njërës. Dhe për para ti ishi këta mishë në rrasë të dy dhe që dolli, aji magjistari ma bje shaku në tokë. A ku aji tha halleluja, ju në gjithë gjua me qëllë dhe lartë, dhe rrash tokë, dhe rrash shaku në tokë. Dhe tha që ndolli, bjeri për para për lutje, të lutemi, nuk e dini kush ishte. Dhe sonë për para për lutje. Dhe vendosin duar të bitë dhe moment fuqia kërënis erdi dhe emër të Jezus dhe e shërojë personë. Amen. Dhe dorë më pas morën vesh që kështë kryetari i këtyre magjistarëve dhe kështë arë përmakuar dhe u pendua. Sepse pa fuqinë e Jezus e të rinjallu. Që do thotë, asë një malkim nuk të zëty në gjakun e Jezus. Nëse ti je i shpëtuar, ti je për jetë i bekuar. Nëse ty të shfalë mëkati, ke dalë nga malkimi, gjërë në mëndje, malkimi vjen, ose mësakë, si më të shpëve malkimi, malkimi është një fuqi e erët që vjen vjetë një njeriu. Mëtak, ku është fuqia më e mirë në bolë? Është vetë Perëndia. Kur Zotit largonë prezencën e ti prej teje, ti hyrë në mëkatë. Pra mëngesa e prezencës së Zotit është prezenca e seligës. Por kur ti beson
në Jezus Krishtin. Ti ke hyrë i falur nga mëkatë të jytë, ke marë adresin e Jezusit, ti hyrë në prezencën e Zotit, e ti je për jetë i bekuar. Dhe ky është mesazhi. Jo vetëm kaq, por Jezusi vetëm tiq, po ai u ringjall. Amen. Dhe kjo është Pashka jonë. Krishti është Pashka jonë. Krishti është Pashka. Pse, pse Krishti është Pashka jonë? Sepse Mesia duhet të vuante. Për kë? Për ty dhe për mua. Për shpëtimin tonë. Për vuajtjet e tua. Imagjinoni pak të gjithë. Skem. Të gjitha sëmundjet e kësaj bote. Të gjitha depresionet, lodhjet, mërzitjet. Të gjitha dhunën që shkaktuan këtë botë, të gjitha liksit, çdo ndërsi, çdo liksi, çdo gjë që meriton të dënohet, mallkohet, çdo gjë e lik, ishte mbi Jezus. Ka të hytë. Mallkimi hytë, mallkimi ime, smundja jote, smundja ime, ishte mbi Jezus. Imagino këtë skenë, dhe a ishte i pafajshëm. Së kështë e më katuar asë njerë, u bëmë katë në Biblia, ishte pa fajshën, u bëmë katë për ty dhe për mua. Dhe kjo vlezër dhe motra për të gjoni, nuk ka të bëj me fenë fare, ka të bëj me shpëtimin tëndë. Amen. Me gjeno, kur dikush është duke o mbydo në luma në depë, qarë bëndi? Dhe të regosh rritë vetare, 1, 2, 3, 4, 5? Bëk të gjë, 1, 2, 3, qiko, po të bërë këtë, 1, 2, 3, a i po mbytër, a i do vdes. Të përizori. Ne po bëtëshim, ne po vdistim, ne këshim tepu frimërisht, ne të shkonim përjesisht të feja, përjesisht të arë Zotit. A i nga shpëtoj nga flakët e ferit, nga shpëtoj nga ndyrësia jonë, nga likësia jonë, nga mëkatën, dhe nga dha bekimin e ti që është falja e mëkatën. Dhe kjo është rilindja, rilindja, frimëror, kjo është jeta e re. Tu është pazar e kishës, këtë përdekon kisha, këtë shpal kisha. Këtu është kisha? Janë pesimtarët. Këtu është kisha Jezusi Krishti i Zotë. Këtu është temeli i jetës e kështerë. Jo si fe, por si shpëtim. Si bekim. A je i pajtuar me Zotë? Është pyetja. A ke paqe me Zotë? A është zëra të penduar? Do të thotë pendim. Pendim do të të kthehesh. Të ndryshosh mendim. Po e që në të rrugë të ke të gabuar, në ersirë, edhe në malkim, ktheu në bekim, ktheu nga rrugë e keqin, ktheu të ungjilli, ktheu të besimi në Jezus Krishtin. Ne qëndronë, e dini, kisha limon shumë të vartë, dhe du të limon të vartë. Por ungjilli është ky, Jezus Krishti të do ty, dhe vdicë për ty, mori malkimin të tëmë, mori sëmundjen të tëmë, dhe mori të ligën të tëmë, dhe mori dhe e mundi vdekja, e mundi ndarjen me Perëndin, e fitojnë i të, dhe që nga ka dhe, nga ka dhe neve jetë të përjeqme, nga ka dhe neve shëndet, hirë, bekim, dhe prandaj në lutemi në bekim e dytë, përshërin fizikë, në dhe lutë përshërin fizikë, po da përkë që shpallje, se të këtu nuk jemi vetëm për vetën tonë, e dini, ne duhet të shërëmi vetë parë, ne duhet të shpëtëmi vetë parë, por këtu jemi për të gjithë devollin. Pra, kjo shërbes është bekon devollin, është bekuar gjithë familje, dhe ato që ti e zëmë, dhe ato që ti nuk vletë, që du të frasështë du, dhe për ato që ti tua, po që pati kjo me nuk e bekuar? Unë e kishe me të mije. Me mori për keshë. Ky mesaj është është për të për të pajtuar, për të bekuar, për të shëruar. Amen. Amen. Dhe kështu manifestohet. Amen. Nëse ti shërimi për Perëndin, pra. Nëse ne do flasim për shërimin fizik për ata që na ndjekin, nga ekrani, përshëndesim. Ne këtu. Kur flasim për shërimin, është një shërimi fizik, është bekim nga Perëndi, është pjesë e shpëtimit të Zotit dhe është manifestimi, jo më ndjen, i prezencës së Zotit në tokë, ose në trupin tënë. A i nga ka krijuar me një sistem të tilë që vetë trupin shërohet. E kemi shërimi brenda nesh. Mi po, shikojmë me mendjen. Jo vetëm kaqë, por nëse ti merë çdo bimë që a i ka krijuar, në vetë ka një fuqi shëruese.
Çdo frut ka një fuqi shëruese. Çdo kafsh në vendin e saj ka një fuqi shëruese. Çdo mish, çdo gjë, çfarë më thot mua kjo për një krijues? Që në vetveten e tij kur ai mendoi të krijojë të gjitha bimët që janë shëruese, apo të krijojë sistemin tonë imunitar që vetë shërohet, ai në mend, ai është i perëndi shërues, i shëndetit, i jetës. Amen. Ai është jetës. Ai është jetës, Perëndia është Perëndi i jetës. Ai çmon jetën që ka krijuar dhe vetë kur e krijon diçka, e ka bërë të ketë jetë brenda dhe të dhuroj jetë. Një nga arsyet që ne krijuar është ne kemi jetë dhe ta japim jetën. Amen. Dhe jeta jonë të bekojë të tjerë si qenie njerëzore. Mirpo çdo qelizë, çdo krijesë që ka krijuar, në vetvete prodhon jetë, është në ekosistemin e tij që jetoj jeta. Pra në, kur ti mendon për Perëndin, ai është i Perëndi që ka krijuar çdo gjë me qëllim që jeta të ketë jetë në këtë vend. Dhe kur ai flet për shëndetin fizik, ai dëshon të kesh jetë dhe jetë gjatë. Na vuri kufi fatikisht 120 vjeç, ai do të jetojë. Po 120 vjeç do të jetojë. Jo, ja, çfarë? 120. E vendos kufi. Po a kanë që kur ti mendon për Perëndin si krijues, a ishtë Perëndi i jetës, jetës së vërtet, dhe nuk është i Perëndi i sëmundjes. Më sëmundja erdi nga mëkati, nga mallkimi, erdi vdekja. Kuptoni? Kurse nga Perëndia, natyre t'i krijuese, vjen jeta. Jeta e përjetshme, dhe ai të do t'i jetë gjatë. Sa shumë fjalë ka në Bibël që shpallin jetën e Zotit, bekimin e Zotit, shëndetin e Zotit. Pse? Sepse ai e do mirë qenien tënde fizike. E do. Pra Perëndia nuk e shmang këshërimin. Ai ta ka vendosur shërimin në trup. E ka vendosur në bin kur pi një çaj për shembull. Ke provuar të çajin e mangut? Ku e ka fiksi var? Ku e pi të çajin? Oh. Oh, çka kënaqesh me atë çaj. Ku më fort të tre. Ka shumë vërtet. Po, shumë vërtet. Tani, pse është kjo, sepse në natyrën e tij ai është jetë krijues, jetë dhënës, shëndet bërës. Amen. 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 Dhe kur ne lutemi Zotit, ne e dimë kush është Zoti, ai është dhënës jetës. Ai na do të ne të shëndetshëm, apo jo? Ai na do të jemi të mirë. Ai do që gjeniza të të jenë të shëndetshëm. I them kishës time se shpesher, më rekomendo, kur ti vjen i rënduar si një bandë pa vetë, dhe të gjoj këngë, një këngë adhurimi, dhe si do të qanë, e nuk është më i letë. Edhe i dhe më pas, ku shë di se sa nga që Liza ka në cirozë e ka shukua Zotit, thjesht sepse u prekëm prej ti. Amen. Në trupin tonë e kemi për shkak të kavit, bakimit, këto hormonet e këshia dhe temi. Por Zotit ka krijuar dhe endorfinën, që është ajo që na jep fuqi, na jep shëndet, na shëron. Dhe kur ti hynë në prezencën e Zotit, imagino, ti hynë tek jeta, wow, jeta të së ty, e ti merë jetë, dhe aji është jetë dhënësi, aji është jetë bërësi, aji është i mrekullueshëm, dhe të shëronë të prekin ty, të shëronë të shëroj ty. Pra, nuk ka që të kemi mburim të rudemi për shërim, të kuptoni, sepse aji është, aji të të shëroj, amen? Do që zemra do besoj të gjë, që unë jam i shëruar sepse ai më ka krijuar të jem i shëndetshëm. Amen? Amen. E marim atë vjera, e që kemi vjera të tu, ca vjera kemi të. Sa. Edhe, nani kjo shaka, për për humor. Pietri u mërzit me Jezusin, sepse i shëroj vjera. Po, kjo është për humor, për humor. Por që, Jezus e shkon në një vend, te shtëpia e Pietrit. Dhe vjera e Pietrit, do të thotë që Pietri që ishte burr me ndere, bante dhe vjera brenda shtëpi. Nënën e të gruas së vet. Edhe çfarë ndodhi? Është shumë mirë kur ne përkujdesemi për njerëzit e afërt tanë, është biblike. Është shumë e mirë. Edhe vjera, tani Jezusi shkon aty, shëron shumë njerëz, majnoni. Turma njërësis që shtyëshin për të shuruar, edhe, por vjera e që së mund, Jezusi për bëndë shëndesin, të gjithë të shuruar, dhe qëra bëri?
Jezusi vaqi te vjera e Pietrit, ajo se me ethe, do sa kishte Covid, nuk e di, po që, do sa mund ta kishte se ishte me temperaturë të lartë, edhe, shkoj, e preku dhe e shëroj. Dhe ajo që a thot, filloj të shurbej, ju bëri darën. O, dje ka bërë një darë të mrekullur të në të vojë. Bërë e tërë nga Mira dhe nga Sara, e mrekullushme. Por, qërë do themë? Zoti, kudo, në çdo rrethana, në çdo shtëpi, në çdo vend, i jep jetë. Ti mund ta bësh lutjen, jo do bëhen në këtë ambient, por në çdo vend shtëpisë tënde. Zoti dëshiron që ti dhe familjarët të jenë të shëndetshëm. Po pse? Sepse ai është jetë krijues, jetë dhënësi. Ai të do të të shëndetshëm. Dhe prandaj ne nuk kemi frikë. Ti lutën e ati në emër në ti, sepse ai e mori sëmundjen në trupin e vetë. E kuptoni sa i mirë Zoti? Amen. Sa i dashur është ai? Ai e ndjen dhimbjen tënde. Ne një dhëm na dhëm, po ç'na vjen? Imagjino, ai dëshiron të gjithë qenia jonë fizike të ketë të jetë shëndetshme. Të jetë e shëndetshme. Lavdi Zotit për miq, e shoh që ndihmua online atje. Lavdi Zotit. Dora Perëndisë për juve. Po le të lutem bëjmë lutje së bashku. Amen. Në emrin e Jezus Krishti. Në emrin e Jezus Krishti. Ne lutem. Në bazë të autoritetit, të pushtetit të ti, të fjallës të ti, të gjakut të ti, dhe të frymës shenjë, në shpallin bekimin, shërim fizik, për të gjithë Shqipërin, për të gjithë devollin, për të gjithë Shqipërin, për të gjithë devollin, në shpallin me besim, në shpallin me besim, në emrin e Zotit Jezus. Në emrin e Zotit Jezus, ne flasim shërim. Flasim shërim. Për qarkullimin e gjakut. Për qarkullimin e gjakut. Shërimin e shumë organeve. Shërimin e shumë organeve. Muskujve. Focka. Nervave. Dhe gjithë sistemi të trupit. Gjithë sistemi të trupit. Për të besuar. Për të besuar. Aftë që të deklaron. Aftë që të deklaron. Ne që do të fjala e Perëndis. Do të fjala e Perëndis. Që ne jemi shëruar. Që ne jemi shëruar. Në përmjet buratave të ti. Buratave të Jezusit. Buratave të Jezusit. Që a i mori në krysh. Që a i mori në krysh. Ne thyej. Ne thyej. Të gjitha fortesat frymërore. Të gjitha fortesat frymërore. Ne frymërat e breza. Ne makinë e breza. Ne makinë e breza. Që kam hapur në fushën fizike. Kam hapur në fushën fizike. Ne të bashkë, me izë. Ne lidhim. Ne lidhim. Frymën e sëmundjes. Frymën e sëmundjes. E të lëngatës. E të lëngatës. Në këtë qytet. Në këtë qytet. Në këtë qytet. Në këtë kohë. Ne urdhërojmë. Ne urdhërojmë. Shërim të plot fizik. Shërim të plot fizik. Restaurim. Restaurim. Të gjithë qelizave. Ne lutemi për shërim gjinor. Ne lutemi për shërim gjinor. Dhe mrekulli. Dhe vepra të pushtetshme. Dhe vepra të pushtetshme. Dhe të shëmë pak në kam minutën. Në shpallin shumë dhe të njohë. Në shpallin shumë dhe të njohë. Në trupëtar. Trupëtar. Në të se dorë. Në shpallin shumë dhe të njohë. Në shpallin shumë dhe të njohë. Në trupëtar. Në trupëtar. Në trupëtar. Dhe në shdo sita. Në trupëtar. Njërëzit i darë për hapë. Njërëzit të mirë për darë për hapë. Në të atë e. Në të atë e. Në të atë e. Tek vjera, tek vjera. Po, fa një dojë, fa një dojë.
Kjo dorë, shiko, kjo dorë. Edhe bash. Edhe bash, kjo dorë. Zoja dorë a Jezusi. Zoja dorë a Jezusi. A i më ka urdruar. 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 Po përse? Sepse realitetu jemi të plot. E marrim mend atë burin me dorë të tha. E marrim mend. Po pa kemi rëdhë. Marrim mend të dobë. Ishte ai mund ta ketë shartë tre njerëz me bullizuar tallun ai dorthari. Po pse ai dorthari nuk bullizon? Ai mund të fatos në shkollë një në shkollë. Edhe kryetari i desa atje, edhe kjo po publike, para sa kohësh. Kryetari i desa atje ishte Ador Thar, po ame në një problem fizik, edhe ai e përdori si shprehje, ato si ta, e bën si ai ta, do ta ajmë atë. Po për të thar po dorim media, po përmend. Pra, mund të tallet dikush me fatkesi të tënde. Dhe të lëndon jashtë masë, kjo gjë. U bërë, e bërë për mëshirë, u bërë, u bërë, u bërë ti, që u bërë? Ti t'ka i këturi, ti e pëdolla, ti s'pervesh. Gjitha këto nëndojnë shumë. Nëndojnë shumë. Dhe këto mund jesh karaktar të shumë streseve dhe shumë sëmundjeve që dalin më pas. Njëtë në tonë. U bë ky, kush ky, ku bati ky, o, ku e bërë të shpinë ky, o, qa e bërë ky. Dhe këto janë sëmundje që nëndojnë gogja shumë. Një në shumë fjallët dhe i frasën dhe tjerë. Dhe ato kanë edhe në fëmijën, dhe njësë, o budolla, o smervesh, o jo, adhe këtu, smervesh, bëk të, bëk shu, smervesh, bëk, fëmijës, mija me dramë. Një djallë një herë të gjova në, ishte shumë djallë një, shumë i zgjuar në shkollë. Në bashkuar një burri matë dhe shokët të klasës, dhe i ndonë bëqapë, në falë në përdorë shprejnë, thikë, bëqapë.
E tham, do ta pres sa të që ke poshtë. Iku djali. Iku mëndja. Iku vërtet mëndja. U shkatrua fare. Që i vogë u bullizua në formë sa nuk, nuk e bëllë më vetë. Në këto janë shërinë ato sëmundit emocionale që shkaktojnë ne apo të tjerë, apo djali vetë, apo mos falja. Kur ti e zemër t'i kë, dhe nuk ke në zemër ta falësh për shkaktojnë, ti e gjithë i dhërim. Po pse ma tha, po pse e bëri të gjë, e gjithë i dhërim. Dhe kjo i dhërimi të sërëmur mëndjen, o, ka dhunë në familje të përshkaktojnë gjërave. Duhet se ndërëm burin, ja këpun burin. Tau me i plëmë fritëve, shkatëro fare, familje. E këptoni? Dhe ne ke nevoj për shërdim emocional, shumë. E për një dhe shërët në shëroj, nga plagët e jetës tonë. Nga plagët që mund ke thënë jetët e njerëzit e këtëve. Êshtë pjesë e shërimit të ti, e shëndetit të ti. Kjo gjë, më këptoni? Dhe sa nësi ka që ne, që bëjtë kështerë, të flasim vetëm fjallit, thot Biblia, të hirit. A kemi folën një fjallë kundër një hirit? A kemi dhe rrugë? E këpëton? Dhe e kemi rënduar me dashje, apo pa dashje, me qëllim, apo pa qëllim? Dhe kemi folë. Dhe qa kemi bërë? E kemi këputur shpirtin e ti, apo shpirtin e saj. Për gjeri sa kemi vatur, kemi thënë më falë. Për këtë gjë është pajtuar, është shëruar e gjë. Ka falja, shko sa bukur? Falja vla të shëronë. Qa ndodhë i kryshë? A i mori mëkatin tonë dhe na fali mëkatin tonë. Na punë shërimin e ti, na pajtoj me Perëndin. Në kuptoni? Pra zëna jonë, duhet të shërohet. Se mund t'jemi të mirë pesim ta në kishë, po si jemi aty të brënda. Dhe që ndodhë? Ky do të përmëndja të buri me dorë të thamë. Jezusi ishte e shtunë. Jezusi doni të akuzoni nëse do bëndë një vrekullitit në shtunë. Fetarë, ata që drejtonin sinagogët, zdonin që të kishtë shërim. Do shta tërë ditëve dhe të sëtim e kishin tavër, do shta këtë, do rëthani. E Jezusi i irritua nga kjo, nga kjo fyme likë, i thot ati, ajde në mesë. Thot Biblia, Jezusi u irritua nga kjo fyme likë, e janë në mesë. Dhe shtrije dorën të. Edhe ajnë mënë që filloj ta lëviste, do shta kështu e shtriju në mrekullia ndonë. Aji do guzonte, do dëshironte që jetë sta friste, dhe këta të tjetë nuk duham që unë dëshirojnë, ta më ka talë një kosë, ta më ka nënduar një kosë, unë do të shkoj, do me të të dhe Jezusi, dhe me qitë forësë të imaginojnë, e imaginojnë kështu, e ka bërë të me qitë e thanë, e bëri me besimë, me që tha Jezusi dhe u shuruar. Pra shkori që që ndodhë, ti mund t'jeshtë nënduar gjithë kosë në njerëzën, por ka shërim për të, për këptoni, ka jetë për të, ka bekim për të, ka jetë nga Perëndia, jetë me shërim fizik, por edhe shërim të brëndshëm, ndaj shërimi që mori dorëtari, nuk ishte thjesht dorë e tharë, ishte i brëndshëm, ishte i hoqi gjithë turpin, apo gjithë tallin që nuk ishte marë. Të jetës ti, dhe i shërojnë, tre, a i u shërua nga Zotën, dhe dorë ati u shërua, dhe a i falja ta që e kështë tallë, dhe u shërua. Pra i shërimi që pinë Jezusi është një shërim i plënotë. Në pjesë është rritë të shërimi emocionarë. Dajnë lutim se bashkë. Po të dhirë në rejtë, shkore më ndje si është lutja. Thotë, në emrin e Zotit Jezus Krisht. Ne lutem. Shkosa, në bazë lutë është ti? Në emrin e Jezus. Por në është bazë? Ke autoritetit, pushtetit. Kush pushtetit? Fjala e ti? Gjaku ti? Dhe fryma e shenjë. Shkore me mëndje që jam si me të që po bëjmë se bashkë. Dhe ne i thejmë këto, vetëm e to, për gjithë kishën, e për gjithë devotin, e për gjithë Shqipërin. Amen. Një sëmundje emocionale, është faqe e mallkimit. Më kuptoni? Një shërim emocional, apo një falje që merë dikush. Ku falë, apo më falë dhe dronë falje. Është një bekim, është një bekim nga Perëndia, është shfaqja e Zotit. Pra, një mund të thëmë shumë qartë. Një falje nuk ndodhë kollaj. Nëse do falësh një këtë ka lënduar, nuk e falë kollaj. Do t'ja kujtosh, ua, gjithë ditën, gjithë vjetën, atë gjithë.
Nëse ti e fal me një zemër dhe ajo e pranon faljen me zemër, dhe ajo kërkon falje, dhe kërkon falje, dhe ka një marrëdhënie të shëndetshme, aty ti bësh më mik me të se më se ç'ke më parë. Dhe ky është restaurimi. Unë mendoj që ne kemi nevojë të restaurojmë shumë marrëdhënie të prishura. Kemi nevojë të restaurojmë, të falim ata që kanë lënduar dhe të kërkojmë falje aty që kemi lënduar. Kjo është falje vërtet. Dhe kur ti e bën këtë gjë, ti je në frymën e Jezus Krishtit. Kjo është natyra e Zotit. Po kuptoni? Kjo është natyra e tij. Nëse ti nuk falet nga Zoti ata që ti ka bën falje, as ati nuk do të falet. Ka qenë vërtet, ka qenë edhe çfarë ka? Pra jeta e krishterë që të rritet në Zotin, duhet të falet të tjerë. E të ma pranoj falje një kështu. Kur na kërkojnë falje. Dhe qëllimi i faljes nuk është thjesht të kavalur për pashë. Sdo të dipa për ty, do i këshpintime. Është restaurimi i marrëdhënies. Po që fuga më mirë, mos, e ka falë dhe zanëdhime, po sëri me të. Se kam shumë. Jo, jo, falja ka një proces, duhet të shërohet zemra dhe duhet të restaurohet marrëdhënia. Është kësoj si në Zotë. Për këtë di Zotë. E kuptoni? Për këtë di Shperendia. Të na restauronte. Pra ne, për faljen, e marim të kajo që bërë Jezus. Amen? Tani, është e vështirë? Është shumë e vështirë. A është e letë? Nuk është e letë. A është e pamundur? Është e mundur. Është e mundur. Është e mundur në Zotë. Në Zotë. Tani, nëse dikush të ka lënduar ty dhe ti e mbanë këtë këtu, kjo do të sëmuri ty. Më kupton? Do të sëmuri, do të jetë trauma jote të rjetën. Trauma jote. Zotit të shumë të t'ja për t'u jetë edhe këtu, në emocionet e t'ua. Po do shumë e më kritizëri mua, u bërë më kritizëri mua, unë jam të tërë t'yrë. Më këptoni? Pra kur Zotit jep shërim, jep të jep një shërim të shëndetshëm e të mirë. Letëm një bashkë. Ne shpallim shërim. Ne shpallim shërim. Emocional. Emocional. Për të gjithë Shqipërinë. Për të gjithë Shqipërinë. Për të gjithë devotët. Për të gjithë devotët. Për të gjithë zemrat. Për të gjithë zemrat. Ne shlirojmë. Ne shlirojmë. Gushëllimin e frymës së shenjtë. Gushëllimin e frymës së shenjtë. Për të zëvendësuar. Për të zëvendësuar. Pikëllimin. Pikëllimin. Shikoj më mendje. Pikëllimin. Shiko, fillon nga i pikë çdo gjë. Po, pas e bëhet e madhe. Na i pikë e vogël bëhet e madhe. Pikëllimi. Ne ju flasim emocioneve. Ne ju flasim emocioneve. Që janë jashtë kontrolit. Që janë jashtë kontrolit. Të vinë nën autoritetin dhe kontrolin e frymës së shenjtë. Ne fryem të gjitha portetat frymërore. Ne fryem të gjitha portetat frymërore. Frymat e brezat. Dhe frymat e brezat. Dhe mallkimin e brezat. Dhe mallkimin e brezat. Që ka vepruar në fushën emocionale. Që ka vepruar në fushën emocionale. Ne urdhërojmë. Ne urdhërojmë. Shërim të plotë. Shërim të plotë. Dhe restaurim. Dhe restaurim. Për një gjendje të shëndetshme emocionale. E mani mënë Maria, sa shkoj të këtë Isabela? Qarë tha ajo? Wow, si ka mundësi, për ka ardhur, fëmija me lëvizë të barkë. Unë bushë e fërbër shenjë, e fulloj të flasim. Imagino qëfar i tha, tu në gjatë djeta o birë plote. Imagino të kemi këtë sjedhjën edhe, biblike, këtë kështetë. Që sa e vjen një motën në kishtë, ti themi, tu në gjatë djeta o birë plote. Të gjitha po i bekua. Mi se erdhe o vla. Po i moto. O i rplote. A mund të apër një zakon këtë si kish? Që sa e gjithë diku kështë të kish? Të thot, mi se erdhe e bekua. Të një janë tjeta o i rplote. Sepse, e ti pëse është i rplote ajo motra ote që gjithë kish? Sepse në të ka ndodhë i mrekulli, është mrekullia e shpëtimi. Dhe është hiri për në njësë aty. Njësoj si Maria. Jesus Kristi është aty. Dhe kur ti e këthua këtë gjë, e ti që a bërë ajo fjallë, e ti si bëtë ajo marrëdhënje me të shoqe, o si shërohet, o si bekohet, o që jetë ka ajo gjë. Nuk ka shumë. Mu bërë kjo e kjo. E të flepë të thmonë, s'na për shtetë parë. Dhe të më urdhëronë kjo, po këtë në ardhëroj, vetëm për këtë bëtë, jo dhe.
Ku ti thua, edhe një njeriu më të lig në fytyrën e të thuash, tu gjatë jetë aur blote. Fytyra qelë. Amen. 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 Pra sa ka nevojë kemi për shërim emocional. Pra ne po ndalim më gjatë të kjo gjë, sepse shumica e kishave besimtarve vuajnë nga kjo sëmundje emocionale, vuajnë nga atmosfarje, vuajnë nga hidhërimet, vuajnë nga konfliktet, vuajnë nga qëti që jamon, u bërë ti u braun, ku t'ja t'pot t'ja të, ikë moja ndi, vuajnë shumë. Ne du t'jemi të shëndetshëm. Tani si do shërohet dhe voli nëse kisha nuk është vërë shëndetshëm. E dini se ta voli, më përqenë shumë këtë dhe. Do të njohim Jezus Krishti, bota, ku të marim vesh si se ne e duham një tjetër. Gjoni 17. Nëse unë e duha vllajin tim, edhe e tregoj të gjë, edhe më marim vesh të gjithë, e duha motëm tine, edhe marim vesh të gjë unë e duha dhe ta më duhan, dhe se si e mbrojmë, si përkujtesemi, do ta duham këtë gjë. Pse? Sepse në botë ka shumë egoizëm. Ka egoizëm të skajshëm. Njëse duke të tim fare pra s'këm, vetëm vetë atyre. Pse s'më bërë mua like, dhe e në Facebook? Qësë më përre follow? Edhe e këzien, e këpëton? Edhe ka shumë egoizm, ka shumë egocentrizm. Më këpëtoni? Nëse ne do t'jemi kisha e Jezus Krishti që është Zot. Amen. E atër që ta që Shqip, Shqipojtësve. Ne jemi kisha. Ne do të sidemi si Zoti yllë, si dhe. Më këpëtoni? Me këto, dhe njërë do thonë që janë këta në devolë që ka shumë për kujdeset me të nature për njëri tjetëri dhe ka shumë e duan dhe nuk të gjoni fjallë të keqe për njëri tjetëri. Kjo është shumë shumë të madhë, dëshmi e madhë. Kjo është dëshmi e Jezu me mesin tonë. Apo në Korçë, apo në Tiranë, apo këdo ku ju në djekni. Po këdo. Sa shumë e duan, sa shumë për kujdeset. E dëshmija më e mbërëllushme e qytetit. Dhe thonë, këta këj komunitet këtu, kjo kisha këtu, kjo bashkësia këtu, është e shëndetshme. Unë mund të bje fëmijët aty. Unë nuk i bje fëmijët ku marë kumitalin fëmijët, apo jo. Unë mund bje gruën aty do të burin, unë dhe vetë aty. Pse? Sepse është e shëndetshme, aty nuk ka talje, aty nuk merë me lafe, aty nuk merë me fjallë, nuk merë dhe gjërë, aty janë të vërtet, janë të sinqertë. Dhe kjo dëshmi merë bekimin e Zotit. E kuptoni? Jezus Krishti në ne. Prandaj, nëse dikush vjen nesër në kishë, ato vjenën, tu më gjatë tjeta o mirë plotë. Mirëse erdhe në kishën tonë, apo jo. Për sa e në shërëron kjo gjë, e këpëton, një fjallë e ëmbër, që i thonë plesë, për ne për një fjallë e ëmbër jetojmë. Të në marim fëmijë dhe mi, po që kemi o ba, po që kemi o ma, po si je, si të kam, a të qoj janë qindero, mi qoj janë qindero. Rosh, më ndërova që isha. Po, të mos e fjallë, është më mirë. Pra ndaj po themi, fjalla e Zotit na bën neve të jemi të shëndetshëm. Shërimi ti, pra ndaj kemi shumë nevojë të shërojmë. Ashtë më shmuar se ari. Më shmuar se ari. Po kur praktikohet, që thamë, kur praktikohet, ka një efekt të bekues që të ndetë. Pra ndaj mos u bëni thjesht dëgjues, bëu i bërës të fjallës. Amen. Se shfaqet prezenca e Zotit, kur ti e bën fjallën. Kur ti thua mos, motra ime e bekuar. Po të kohë, ka një muaj s'ma ka thonë këtë fjallë, o të keqë putra. Pra ka një prezenca, po jo. Ka një shërim. Sa e që muar është kjo? Amen? Dhe të vazhdojmë. Si që ka shërim emocional, ka dhe shërim e ndorë. Dhe dujë bashkë. Katra. Ne lutemi, në emrin e Jezus Krishti. Në bas të autoritetit. Të autoritetit. Të pushtetit të ti. Të pushtetit të ti. Të fjallës të ti. Të fjallës të ti. Të gjakut të ti. Të gjakut të ti. E të frumës të shenjë. E të frumës të shenjë. Në shpallim shërim me ndonë. Në shpallim shërim me ndonë. Për të gjithë devollin. Për të gjithë devollin. Për të gjithë Shqipërin. Për të gjithë Shqipërin. Në shpallim. Në shpallim. Me besim. Me besim. Në emrin e Zotit Jezus. Në emrin e Zotit Jezus. Ne flasim shërim për mendje. Ne flasim shërim për mendje. Ne si kish. Ne si kish. Jemi kundër depresionit. Jemi kundër depresionit. Dekurajimit.
Dekurajimi. Konfuzionit mendor. Konfuzionit mendor. Agitacionit mendor. Të metave mendor. Të metave mendor. Ne jemi kundër frikës. Ne jemi kundër frikës. Dhe ansit. Dhe ansit. O Zot. O Zot. Të lutemi. Të lutemi. Në emër të Jezus. Në emër të Jezus. Që ju do të ecni. Që ju do të ecni. Në korridoret e mendjes. Dhe do të sillni shërim. Dhe do të sillni shërim. Në rikthimin e asaj pjesë të mendjes. Që Satani e ka shkatëruar. Që Satani e ka shkatëruar. Ne e thyrë. Ne e thyrë. Të gjitha fortecat frymërore. Të gjitha fortecat frymërore. Dhe frymrat e brezave. Dhe frymrat e brezave. Dhe mallkimin e brezave. Dhe mallkimin e brezave. Që ka vepruar në fushën mendore. Që ka vepruar fushën mendore. Ne lutemi. Ne lutemi. Që mendja e Krishtit. Që mendja e Krishtit. Të vendosë. Të vendosë. Në përmjet fuqisë së frymës së shenjtë. Ne shpallim shëndet në dorë. Ne shpallim shëndet në dorë. Në mendjen tonë. Në mendjen tonë. Dhe për njerëzit. Dhe për njerëzit. Do vi nga larë dhe nga afër. Nga larë dhe nga afër. Nga katër anët e Krivëllit. Nga katër anët e Krivëllit. Nga jugu, veriun, nidja e Perëndimit. Për të shëruar. Për të shëruar. Nga Zoti Jezus. Nga Zoti Jezus. Në më të fuqisë së frymës së shenjtë. Që është e besimtarë. Që është e besimtarë. E Krishtit të tij. Amen. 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 E dini, shumë fëmijë, shumë njerëz kanë ankthe. Sidomos ata që kanë luajtur përmes Covidit, kanë pasur ankthe të mëdha. Edhe u ka prekur edhe mendjen, tashë. Edhe Zoti do mendja jonë të jetë kthjellët e qartë. Të kemi mendjen e Krishtit. Imagjino, të kemi mendjen e Krishtit. Pra çdo mendim i yti, të jetë mendime që vjen nga Jezusi. Kur ti shikon dikë, kur ti flet me dikë, kur ti komunikon me dikë, kur ti e njeh dikë, ti kesh mendjen e tij. Amen. Amen. Tani si vjen kjo? Duhet të vijë për të rjetë mendja. Duhet të ripërvirë me qëfarë? Me anë të fjallës e Zotit. Dhe të kesh një mëndit të shëndechme, pa frikra, pa gjëra, pa anëthe, është të tjesh i prekur në mëndjen tënde, në psiqin tënde, nga fruma e brendës. Amen? Dhe nga fjallëa e Zotit. Amen. Pse nga mësohet në Bibën të ripër të ledzojnë Bibën? Është qëri për mëndit. Kur ti lezon fjallët e urta, amen. Ti mëndin e të qorë, ti merë zbules, kemi vërë e kur ke marrë në zbules e ke lezuar bimin, ashtu, më fred Zotit, kur më zërë të ne. E ke këtë të të desi? Në ato me nëllon një shërim e ndorë. Wow, më foli Zotit. Wow, dhe Zotit me në gjërë në nëmi, kur Zotit për një shërim, a i kur mund të shumë nga bimin? Dhe ti e të një me grabuar. Dhe mëre qatë, nuk e të një Venesë të shëronë nga mendinët suicide. Se në fillonim nga mendinët suicide. Që pedrasja, gjutje, i rrutje, këto knowledge dhe këto djerë, ose përde bura, përde qërët, kur kemi mendinë i morale. Amen. Kur tira do nga për ti shërohesh, e ti, mendimet i morale që vinë nga filmat, nga emocionet, nga gjërat, janë filma, janë sëmundje për vete, mendore. Janë sëmundje për vete. Kërë jesë të fokusohen në varësira si pornografia, si filmat e dyrë, filmat e pizët, këto sëmurin mëndjen, e sëmurin. Dhe ka pasaj akte abuzive, në kuptonë, ose varësia, dhe të për varësia, për filmat e varësia si të pasë. Po ka rinë që e sëmurin imaginatën, imaginata jonë, në dëgjoni pura, e ka imaginata jonë, në të jonë, është krijuar të imaginoj Zotin. A shë një gjërë i marjanë, por një kosisht mund të shkatroj më ndjerë do, nëse futin në rrugën e gabuarë. Pra, ku ne jemi në Krishtin, ne kemi mëndjen e Krishtit, ne mendojmë qartë, ne shikojmë qartë, nes edhe shikimi është i qartë. Pra një shikojmë së junjur, që dhejmë në themë në ardo, së junjur, shikojmë shumë se nuk, se qka në i mendim të likë për batuve, ose janë të tunduar me i frimi moralë, kur i ullim së të shumë. Në kuptoni? Edhe nuk shikojnë dot në sy, kanë një frymë hipokrite. Mendojnë, kanë një lloj bariere me ty, nuk flasin dot në sy, nuk komunikojnë dot në sy.
sepse është smur mëdhja, dhe kur ti lexon këtë për një, dhe ti e zbulesa dhe thua, Zotë, unë pendohen, faleminderit që më ka shuruar, faleminderit që kam mendjen e Krishtit, faleminderit që jam me ty, faleminderit që do ndjek ty, faleminderit që do mendoj si ti, do shikoj qartësisht. A po kuptoni që do të bëj operacion sot? Ju po shëroni me sot. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Vetëm konferencë. Halleluja. E zot konferencë ke? Po. Halleluja. Vetëm konferencë, por kjo do të jetë jeta jonë. Konferenca janë shumë të mira. Po. Por nuk krahasohet kur konferenca me marrëdhënien tatë me zot. Po. Amen. Ato na ftimi bashkë. Po. Brenda në kishë është bashkë, por nuk ka si lezimi i përdiqëm, nuk ka si marrë në fërshë, Jezu së të tua aty, ku je vetëm. Do të regojnë një për të këngë lakshin, një, kjo është e fort, Gjori që është fort. Isha të arrit, e morën të këngë lakshin që ka shë emocionuar për të këngë lakshin, edhe i tha Zotit, Gjori që kështë shumë e mbu. O Zotit, për lutësha vetëm, në mardani me të për sot për lutë. O Zotit, hare që do të mamon. Dua që të këngë, në të këthëmë që kam për tani, ku të vikoha e dasme së qenjit, ma në të qëmë atë unë në mes, me dorë kësur, edhe të thëmë, më fali sekundë, qa ke do të thëmë ashtin? Do të thëmë, a ta këndoja të këngë, dam që i bagur bagur bërë? Ani unë përja thëmë a Zotit si që, ma njërë, ishte shumë intime, shumë afërt kjo me përën një, shumë ludje. E më thëmë Zotit, këti, ma këndo tani. E të gjohë mazërën e ti. Amen. E të gjohë mazërën e ti në vëndë në zërën e tine. Unë të gjohë mazërën e Zotin. Që është kjo? Amen. E këtë të gjohë mazërën e Zotin të tha, ta një ma këndohë, dhe me këndohë, përsëri. Po, e ka vërën, a që afrët është këmbisia me të, sa që, sa ti shërohesh. Dhe kur a i nuk të qërru nga buër, kur për e një a nuk të qërru, ta frymën e lig dhe frymën e Perëndis. Ti e dallon që fryma është e qartë, është e pastër, është e mirë. Kur të flet Zoti, nuk të flasin ato zonat e këshin, që janë frymat e ato të skuqur të veris, demon. Sëmundjes. Po ai të shuron, të bëhet të qartë, shkimi është i qartë, është i mirë, është i shëndetshëm. Ashtu si shërohet trupi, shërohet emocioni, shërohet dhe mendja, imagjinata, ankthe. Ti shërosh, e ti me zbulesën e fjalës Perëndis apo O, përëndi, përëndet, për fjallën të ndërë. E për, mëndjene Krishtë, imagino, ne të mendojmë si Jezus si mendojmë. Qdo mendim i dytë tjetë, kur të shikon t'i kërë, që a mendojnë Jezus i për gendit? E da përpërëmë, që a mendojnë Jezus për gendit? Dhe të shtrymë dorë t'i gendit, ka bekojnë. Dhe të marrë mendime e Jezus i përëndet. Halleluja, kjo që fjallaj në orisë, apo fjallaj Zotit t'japë fëmijë. Amen. Të t'bëndesh, ka më mirë arë. Halleluja. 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 Unë të bekoj të mene, Zotit Jezus. Amen. Dhe gjithë mendimet e Perëndis për të mene janë kërë të larta. Amen. Sa të mërejnë të larta lartin e ti. Gëndë. Ti i dashur. E ma në të kur të thotë Danieli, o ty Danieli, ty këtë që të duan shumë. Kjo është fjallë dhe o të thotë për ty. O gendë, ty që të duan këtë lartë shumë. Halleluja, në kohë i zemë në të. Në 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 në. Amen. Amen. Pra me dhimet e ti janë të dashura. Janë të pashta, janë të bekuara vasili dashur. Halem dhe hitë për shëbesit. Amen. Por le të bëhemi ushtria Perëndis. Tani dua që të nxjerrni luanin e lutjes që bëra jush. Tani do të gjithë natën tonë, është dia fest, do të shprehim djalët që po shkatërron familjet në këtë qytet apo në komunën tonë. Do bëhemi kisha luftarake. Tani këtu ne do marrim autoritetin që na takon. Në të lutim. Edhe do shpallim luftën tonë tashmë të fituar nga Jezusi, duke shpallur shkirimin nga frymrat e varësisë apo nga frymrat demonike të njerëzve. Amen? Amen. Halleluja. A jeni gati me mua? Amen. Ju jeni kish luftarake. Ç'është një kish luftarake? Ka natyrën e Zotit.
Amen. A mund të këndoj një këngë për ty, për juve? Ju thjesht vendos dorën në frymë. Zoti lufton për bitë e ti. Zoti lufton për bitë e ti. Dhe bia në ti. Zoti lufton për ne gjithmonë. Armiku ta marrë vesh, se Zoti po lufton. Po lufton ani për me, haleluja. Ai lufton për ty dhe të bën ty si vetja e ti. Ai është rezultat kundër së keqes, kundër së ligës, kundër varësis. Zoti e urren varësin. E urren të ligën, e urren prangat, e urren sklavërinë frymërore. E urren. Ai të bën të lirë. Halë përdej, kur ti vjenë në prezencën e Zotit, ti je lirë. Tu e si kur je i më i lehtë. Ka të ka shpiruar nga shumë një rrë. Të ka shpiruar ai ty. Gjaku ti. Prandaj, prandaj themi qartësisht, dhe ky është një djeli. Ai mori mëkatin tënë, ai mori mallkimin tënë, ai mori sëmundjen tënde, kudo si është shfaqur sëmundja, ai mori edhe dashlinë e ti, dhe ai u ngjall për së vdekurish. Ai vetëm një Zot i gjallë e bën këtë gjë. Amen. Amen. Halleluja. Ne lutemi bashkë. Bëni gati për luftë tani. Halleluja. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutemi. Në bas të autoritetit. Të pushtetit të ti. Të fjallës të ti. Të gjakut të ti. Të frymës së shenjtë. Në shpallin bekimit. Shpirim frymëror. Shpirim frymëror. Për të gjithë vendin. Në shpallin me besim. Në emrin e Zotit Jezu Krisht. Në emrin e Zotit Jezu Krisht. Ne urdhërojmë që çdo pushtet demonik të lidhë dhe largohet. Të lidhë dhe largohet. Nga ky qytet. Nga ky vend. Nga ky vend. Ne flasim. Ne flasim. Frymrave të varësisë. Frymrat të varësisë. Shtypjes. Shtypjes. Maktit. Maktit. Posedimit. Posedimit. Dhe çdo armiku demonik. Dhe armik demonik. Dini jashtë. Dini jashtë. Dhe të largohen. Në emër të Jezusit. Nga devolli. Nga devolli. Nga çdo familje. Nga çdo familje. Nga çdo person. Nga çdo person. Frymra të liga. Ju frymra të liga. Frymra të ndyra. Frymra të ndyra. Frymra të pista. Frymra të pista. Frymra të varësis. Frymra të varësis. Ne ju ndalojmë. Ne ju ndalojmë. Që të hyni në këtë qytet. Të hyni në këtë qytet. Ne thyem të gjitha fortezat frymërore. Ne thyem të gjitha fortezat e frymrat e brezave. Dhe frymrat e brezave. Dhe mallkimin e brezave. Dhe mallkimin e brezave. Ka vepruar dhe janë duke vepruar. Ne vepruar dhe janë duke vepruar. Ne ju ndalojmë. Ne ju ndalojmë. Jo frymrat demonike. Jo frymrat demonike. Që të rihyni të zanjërës. Ne ju ndalojmë. Ne ju ndalojmë. Ne e tërkojmë frymën e shenjtë. Ne e tërkojmë frymën e shenjtë. Për të mbushur botëshllokun. Për të mbushur botëshllokun. Në këto enë. Në këto enë. Sa po ka marrë pastrimi. Nga fuqia e gjakut të Jezusit. Gjakut të Jezu Krishtit. Hallelujah. Hallelujah. Ne shpallim shlirim hynor. Ne shpallim shlirim hynor. Nga frymat e liga. Nga frymat e liga. Në mendjen dhe trupat tan. Në mendjen dhe trupat tan. Dhe për njerëzit. Dhe për njerëzit. Që do të vinë. Që do të vinë. Nga larg dhe afër. Nga larg dhe afër. Nga katër anët e këtij vendi. Nga katër anët e këtij vendi. Ne ju jugut, lidhë dhe prendi. Për të shëruar. Për të shëruar. Dhe shpiruar. Nga Zoti Jezus. Nga Zoti Jezus. Në përmjet fuqisë. Në përmjet fuqisë. Së frymës së shenjtë. Së frymës së shenjtë. Që është e besimtarë të kishës. Amen. Amen. Në devon. Në devon. Në devon. Në devon. Ky vend i takon Zotit. Ky vend i takon Zotit. Ne i takojmë të vërë. Nuk i takon djallit. Zotit Jezus. Halleluja. Amen. Halleluja. Zotit Jezus. Zotit Jezus. Halleluja. Gjithashtu, si që ka shërime për të gjohë, ka dhe shërime financiarë. Varfëria nuk vjen nga Perëndia.
Varfëria e vendosur me bekimin e Zotit, është bekimi i madh. Pasuria vendosur, pasuria vendosur, pasuria vendosur me është bekimi i madh, jo varfëria. Varfëria është armik tjetër që shkatron shumë familje. Daj të lutemi për financa. Duhet të ketë punë. Duhet të ketë, sepse duke pasur punë, keni vënë ka dinjitet në familje. Ne e Zotit na ka bërë të kemi të jemi të dinjitetshëm. Fisnik. Jo lypsar, jo vjedhës, jo kusar, jo të korruptuar. Perëndia ka bërë të jemi njerëz që kemi dinjitet, dhe çdo punë e mirë është e dhënë nga Perëndia. Perëndia e krijoi vetë punën. Në shkollën e komunistave, shkollën e punës, puna ishte diçka kryesore, ishte dogmë vetë. Dhe po ja them, nuk e ka shpjeguar komunizmi punën, po pa punë nuk bëhet njeriu. E ka shpjeguar Zoti. Pse? Sepse Zoti e mori njeriu dhe e vushti në kokshin e Edenit kur krijoi që të punonte tokë. Jo Zoti, njeriu punonte tokë. Pra puna si koncept është nga Zoti dhe i jep dinjitet njeriu. Dhe duhet lutet për punë, apo jo? Duhet për të ardhur, punë të ndershme. Prapë është i shërim me vete, është i shërim, kur ti ke punë, i lanë që ranë, i lanë, atër ke mundësit me kohë familjen të ndërë. është bekim apo jo? Haleluja, është bekim, ti jep të djetër, ti jep ofertën, ti në rozonë dhe që ke. Amen, pra është derë puna që nga është dëmë. Nuk është një koncept komunist, po kuptoni? Nuk është një koncept ateist, është koncept biblik. Puna është nga Perëndia dhe i ka dhënë dinjitet njeriu. Amen. Haleluja. Amen. Pra, ne nuk si kishë, ne nuk i tolerojmë, ne i kishë, ne nuk i tolerojmë dembelizmin, po kuptoni? Dembelët duhet të ndryshojnë. E dini të krishterët e parë. Ishin aq punëtor, më gjoni në mëndi. Të krishterët e hershëm, ishin aq punëtor, sa që shërbenin më shumë se sa u kërkohet. Dhe do një tjepin të shmi të punëtorë dhe tyre, të pronarë dhe tyre, në atë kohë, Roma, ma një ka pasur të krishterë që të fshet, që i shërbenin Neroni, më gjoni pa për mëndi. Neroni ishte ai që shkatroi të krishterët, i vrau të krishterët, i dogi të krishterët në mund, dhe tha këta nga dogi në Romë. Dhe kisha të krishterët të dhoma e ti dhe punoni për të dhe mund të avristin të ligën, apo Neroni. Po jo, nuk e vrau, po punuat e shërbeni më shumë. Pra, që do të them, ekstrem, i mrekulluash, puna është shëndet, është jetë, edhe është bekim. Mund të marrë gjallë, thejme, por të fjallë nuk e thjeshtë fjallë të thëna në një posedium të komunizmë, di nga Biblia. E këpëton, Zotit të shëronë që kjo qytet të ketë punë të mire, punë të mire, të ketë qarkullim, bekimi. Amen? Amen. Të punës, të tokës, të vreshtave, të kujtëm, qëto që keni? E këpëton? Pra, puna në jepë shëndet, pra financa në shpi në jepë shëndet, shëndet familjar, shëndet të qiftë. Është e vërtet. Kjo e ka krijuar Zoti punën. Po më thon, dhe ne e flesim të gjithëve që të punojmë me duar të pastra të Bibla. Dhe duart e tyre të punojnë. Dhe këshilloi sot pari, ata të punojnë që të kenë dëshmi të mirë e të bëjnë më shumë punë se sa u kërkohet. Se ne jam dëshmi të mirë. Ta e këtoni çfarë komuniteti kërkon nga Perëndia të shëndetshëm. E këpër qëfar këtë, ne qa bëjmë, ku nuk kemi punë, ne janë koha mirë dhe talen me qeverit. A bëjmë talen me qeverit, po talen me djetë të tjerët. Vedë ma kohemi, vedë më shanjë, vedë më bëjmë, vedë më bëjmë, vedë më bëjmë, dhe nuk bëjmë atë më që nga jetë. Ajsa, kjo fryma debelizmit, kjo fryma mospasjes, bje mospasje, më kuptoni në këvecën e motë? Ka ku ti vedë ma kohesh, qeveri e poshtë, punën time, bekoje tokën time, bekoje gjërat e mia, bekoje, sepse jam i bekuar unë. Amen? Isha, tani që era isha në Abu Gosh, është një fshat arab, në pranë Jeruzalemit. Lipo në Abu Gosh, ishte vendi ku u vendos arka e Zotit, mërëmën arka e Zotit, dhe Daviti e mori pas taj i vend e që në Jeruzalem. Edhe kjo ishte vendi ku isha unë atje. Edhe, ku është arka e Zotit sot?
kush bekimi i Zotit, kush prania e manifestuar e Zotit. Ata nuk dihet fizikisht, ajo fizike, po është prezente dhe këtu. Nëse ti e bekuar këtu, ka pranuar Jezusin, ti do të ndryshosh të jetën tënde. Do jesh i bekuar ku hyni, bekuar ku deli, bekuar në fshat, bekuar në qytet. Pse? Sepse ke marrë fajin në katërve, s'ka mallkim, je i shëruar, je i bekuar. Jezusi është ngjallur për sërtevuç, a i të prej këty, ti bësh, jo njëri dembel, po njëri bekuar, që kur vjen në kish, me lojnë në mëndi, kur vjen në kish, bi ofertën tënde, të të thotë, falem dhe, kë kishë dhe të kishë bujare, kishë je, dhe konë, një mund të varfën, po jo vetëm je për të varfënve të apëj cikër marjen e dhimave, por që të varfën të shikojnë që Zoti ka siguruar për ta, jo i mënyrës, se do të shpesh kjo në Shqipëri, që ti je pushime të varfën dhe ata nga bërë sti vjetë. Në Tiran, më të gjori, ka 100 persona që unë njohë dhe ka qërë në kishë time, dhe marrin pushime të kisha katolike, të kisha protestante, të kisha të gjamië, ande këtë e, vetëm jetojmë ka marrë pako në shimore. Dhe kjo nuk është e mirë. Janë me lutëm, se thotë, ishi i dhimën ekonomike, veti për punë. Pse, se punë e tjetë dignitet, bjetë të ardhë, dhe ti kemë se thonë, zonë, bekoj punë tine, dhe bekoj familjen tine, dhe unë do të pjekë, do të nderoj ty, në atë që ti më jetë mua, në atë që ti më kemë formë, dhe unë do jemi sdelëshëm, ta mbaj punën me besnikri, me festik, jo të vjellë, jo të hedhë, dikujtë. Në mërë dhe kusht punoj, jo, jo pasi kusht punoj, si kusht punoj, apo doja bëjnë, doja marrë atë punë, doja bëjnë atë punë, e tjesë në tënde. Pra, Zotit do të të bekoj, dhe të shpallë të si bekim financiar, amen? Nuk ka si puna që bërë oken, apo vasit, e këpëton? Dhe ne do të jeni dhënës të asaj që përinë nga dhënë, ndërruës. Puna është ndërë, të ka ndërruar për një punë, ka ndërruar me të ndërruar, ti ndërruar e Zotin e dhuratën tënde të parë, ndërruar me të djetën tënde, me ofertën tënde, ndërruar e, pse, sepse aji të ka ndërruar atje, ti i bindesh ati, sepse ti e do atë, dhe kjo është kjo mardhënja jote me të, ti bekon dhe për reprendisë në kishë, ti bekon misionarë, ti bekon njërë, ti je pjesë dhe për shperendisë në gjithë të tënde. A i të shumë të bekoj devonin, të bekoj kishën të me një komunitet që është bekues. Dhe nuk është për tatës këtë gjë. Në kuptoni? Po e bëm të gjë. Dhe nëjë është kërë lutin. Për të një më bashkë. Halleluja. Në emrin e Jezus Krishti. Në emrin e Jezus Krishti. Në lutin. Në lutin. Në bas të autoritetin. Në bas të autoritetin. Të pushtetit të ti, fjallës të ti, të gjabët të ti, e të frimën të shëtë, në shpallin të kimin, shërimin financiar, për të gjithë dhe vojë, për të gjithë shqiprinë. Ani kjo është për një shërë bukur. Atë përëndim. Atë përëndim. Unë nuk vinë në shpinë tëmë. Unë nuk vinë në shpinë tëmë. Duar bosh. Duar bosh. Ani, nëse ti ke qoftë dhe një lekë të vogël në dorë, dhe në dorën tëmë. Unë e ka përëndam për jalinë. Nësa së këtë duke më të ndajnë, në më ljabë e onë. Dhe një lekë të vogël e mbajnë në dorën tëmë. Se të duke të të në me i nekë dobro të nësë të mërë. Ere kërë. Daje. Oke, mere, dodek, daje nëse me ata që s'kam. S'ja përgjën një. Në majmë ofertë të bashkë, ku t'a bëjmë në praktikë të gjithë. Më mbajtë, s'ka gjajusë. Se dhe t'a bëjmë në praktikë. T'a bëjmë në praktikë. Ke, hipe ku s'ka. Në dorë. Oke, da për të zonë. Ere juve. Bani dhe këtë në dorë, të afroni. Dhe themi bashkë, dhe që nga këmë të afrështë të apikë gjithë. Ka, Zoti e përqenë atë kënë zbaton fjallë në ti, apo jo? A i thot, a i mëson, a i mëson. Mosu bëtë dhe gjusë haraqë. Apo jo? Po bëhë bërës i fjallës. Bërës i vefërës. Se, se të të rekonë. Vepra të rekonë fëshirë e përëndisë.
Amen? Amen. Falenderit më thamë. Halleluja. Ne jemi kish që duam do të por dhe zbantoj fjene të njështë. Amen. Se të duqë të gjurë një pokrita dhe se nuk e të gjurë të gjurë. Ne ta vimë së bashkë. Amen. Atë përëndi. Amen. Unë nuk finë shpitë të dhe duar poshë. Shosjel të djetën. Shosjel të djetën. Në ofertën të një. Si pas fjallës të. Si pas fjallës të. Dyër të qërë. Dyër të qërë. Janë hapë të një. Janë hapë të një. Bekime. Bekime. Që në kamë se ku të vendosë në kanë arë. Që ku në kamë të vendosë në kanë arë. Në kanë arë. Laboruesi. Laboruesi. Êshtë qërtuar që ka përdojë. Qërtuar që ka përdojë. Kyvi. Kyvi. Viti bekime. Viti bekime. Viti jubileu. Viti jubileu. Me anë të besimit. Me anë të besimit. Unë kam. Unë kam. Një punë më të mirë. Unë punë më të mirë. Rikër dhe dyrë. Rikër dhe dyrë. Rikër roke. Rikër roke. Bonuse. Bonuse. Dhe përfitime ekstra. Dhe përfitime ekstra. Dhe rikër i interesat bankarë. Dhe rikër i interesat bankarë. Roma që përshkohet. Roma që përshkohet. Qeshe në adresën time. Qeshe në adresën time. Unë pres. Unë pres. Të vjetë në favore. Të vjetë në favore. Interesa. Interesa. Kostorizime. Kostorizime. Durime. Durime. Surpriza. Surpriza. Arra të reja. Arra të reja. Unë përdorë që durim. Unë përdorë që durim. Dhe vetë kontrol. Dhe vetë kontrol. Halleluja, për në zonë. I bekuar. Zonë. Halleluja, halleluja. Hidhën e atje, ofertën, zbatojni. Sa do që ofë pension juaj, apë roga juaj, apë arë dojnë, gjenë të një. Po gjenë të një. Po gjenë të një kërëllit, gjenë koshët, gjenë qatë. Në kërëllit, dhe polis. Në kërëllit. Amen. Halleluja. Në Shqipëri. Ka të voli, përkojmë Shqipëri. Amen! Dikusht e mani kamën në vajtë, sepse bashkë. Po, je pja dikujt, duhet dhe mirën të gëmë. Tani, si shëpëtorit edhe mirën dhe të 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 Këmë një dhratë, edhe pastori, shëmbëtori përëndis, dhe shpalli bekimin e rodit në bëjurë. Falë dhe të bashkë.
në 20 pas jush. Bekimi i shtat, bekimi Zotit. Zoti do të bekoj dhe do të ruaj. Zoti do të bekoj dhe do të ruaj. Zoti do të bekoj të shkëmbijë dyra e ti. Dyra e ti. Mbi trupin tënd. Dhe të tregohet i mbarë me ty. Dhe të cilë paqe. Shalom. Amen. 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 Kërkojmë dhe juve. Ani do agenti. Edhe. Amen. Si bashkëpunëtorët e të dyve. Shpa dhe bashkë. Amen. Pas atyre, pas atyre. Ne do të kemi bashkë. Kjo është lutja e shpëtimit. Pra ta që duan të pranon Jezusin me gjithë zemër. Kjo është lutja e shpëtimit. Amen. Me gjithë zemër. Me gjithë zemër. Amen. I dashur atë për ti. I dashur atë për ti. Unë e di që jam në të ta. Unë e di që jam në të ta. Dhe unë e falin tënde. Unë besoj me tërë ishtë të bishtë i bërën të të mija. Unë besoj me tërë ishtë të bishtë i bërën të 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 mija. Dhe unë gjallë të të tëpër. Dhe unë gjallë të të tëpër. Unë besoj me të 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 mija. Dhe të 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 e bekoj diçka që je, diçka që ke, e bekoj dhe lodhi, edhe e bekoj kishën e Perëndisë në të vend. Amen. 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 Perëndi, plot fuqishëm, falenderojmë Perëndi për këtë takim, Zot, falenderojmë për çdo vllajë dhe çdo motër, falenderojmë për pastor Gentianin, ishte vërtet bekim për ne. Falenderojmë Zot për çdo dhurues Perëndishin që dhuroi për mbretërinë tënde. Ne bekojmë këto fejt Perëndishin. Edhe ne lutemi që të bekojmë gjithë secilin edhe t'ja ushqim kishosha Perëndishin. Amen. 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 Këto fejt të përdoret për lartinë e emrit tënd Perëndian, do duhet të dorë. Shpiroje se shimë. Amen. Shpiro Perëndi fuqin tënde e kujnore Perëndishin. Shpiro finanzat në këtë kishë dhe në çdo familje në Shqipërinë dhe në devolë Perëndishin. Ne i bekojmë edhe i shumojmë 100 kishë. Ne hapim portat e qiellit sot me Perëndishin. Amen. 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 Aleluia. Zoti bekoft me juve, bekime, ju pafshim. Amen. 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 E te lavdëroj te kur Zotit. Amen. Dajo, pa fund. Te lavdëroj. Dajo, Gianni. Dajo, Gianni.